3 vite pas Big Brother, Olsi dhe Fiorentina përballen live. Pse më tradhtove? Olsi dhe Fiorentina dikur ishin një nga çiftet më të komentuara të Big Brother 9 të transmetuar gjatë vitit 2017. Kan kaluar 3 vjet dhe ata ende sërish mbahen mend si një nga çiftet më të pëlqyer nga publiku. Sot Olsi dhe Fiorentina nuk janë më bashkë. Megjithatë, ata janë përballur në një studio televizive për të treguar dhe sqaruar se çfarë ndodhi midis tyre. Fiorentina akuzoi Olsin se e ka tradhtuar, ndërsa Olsi u ankua se Fiorentina ishte shumë xheloze. Të pyetur nga moderatori nëse kanë menduar të rikthehen bashkë, dyshja lan të kuptohej që jo. Thank you.